Një aksident i trafikut ka ndodhur në aksin rrugor Lezhë-Milot në vendin e quajtur Kryqëzimi i Rilës. Tre automjete janë përfshirë në aksident ku përpasoi kanë marrë lëndime pasagerët që ndodheshin në automjetet tip Benz dhe Volkswagen, të cilët janë transportuar për në spitalin e Lezhës. Policia ndodhet në vendin e ngjarjes dhe po heton shkaqet e këtij aksidenti. Kujtojmë se edhe një ditë më parë, një tjetër aksident ndodhi pikërisht në këtë kryqëzim, i cili mbetet ndër kryqëzimet më problematike në aksin Lezhë-Tiranë, ku përpasoi ka patur edhe shumë humbje jete.